Të gjithë i kemi nat politikanët, pasi ata janë përgjegjës për dështimet dhe gabimet në shtetin tuaj. Janë të pakët politikanët që duhet të merren shembull dhe ne sot ju sjellim një të tillë për të treguar rreth sakrificave të tij për të qenë njëjtë si populli i tij, i varfër, i thjesht dhe modest. Ju prezantoj me Jose Mujica, presidentin e Uruguajt, apo presidentin më të varfër në botë. Ai tani është 86 vjeçar dhe është në pension, pasi karriera e tij politike mbaroi në vitin 2015. Para se të fillojmë, a mund t'ju kërkojmë të bëni subscribe këtë kanal për video të njëjta inspiruese? Mujica jeton në ferm të lëmpasdore. Lavatriçën e ka në oborr, ndërsa uji në shtëpinë e tij vjen prej një përroj. Kjo është zyra e tij presidenciale. A mund ta besoni? Ai e dhuronte 90% të rrogës presidenciale për rastet në nevojë, kurse pjesën e mbetur e jepte për tatime, pra ja kthente shtetit. Ai mbijeton nga puna që bën me gruan e tij, duke mbjellur, rritur dhe duke shitur lule. Ai nuk e pranoi pallatin presidencial dhe për të njëjtin dha vendim të prerë presidencial që të shfrytëzohet nga të pastrehet, me të gjitha të mirat që janë brenda pallatit në kryeqytetin e Uruguajt. Nuk jam mësuar të jetoj ndryshe. Dua të vazhdoj jetën time aty ku kam lindur dhe jam rritur. Mua nuk më bëjnë përshtypje parat dhe për këtë vendosa që t'i dhuroj, tha presidenti më modest në botë, Mujica. Pasuria e tij e vetme ishte një Volkswagen Beetle, apo ndryshe si e njohim ne, buba. Mua më quajnë presidenti varfër dhe kjo është problem për mua, pasi unë nuk ndjehemi varfër. Për mua, të varfër janë ata që jetojnë për të punuar shumë dhe për të bërë jetë luksoze. Për mua, mundi për luks është varfëri. Në samitin botëror në Rio, Mujica erdhi me një propozim fantastik, duke ju thënë liderve shtetëror që të ndajnë gjysmën e buxhetit vjetor për ndërmarrësi në bujqësi, pasi sipas atij, e ardhme do të jetë e rëndë për popullin dhe do të ketë mungesë të produkteve bujqësore. Çka do të ndodhë nëse ne nuk do të kemi bukë, patate dhe domate? Çka do të përdorim për ushqim? Veturat nuk hahen. Shteti duhet të ju jep para të rive që të fokusohen në bujqësi. Dhe kjo duhet të jetë e patjetërsueshme për disa dekada dhe vetëm kështu ne mund të plotësojmë nevojat tona që kanë filluar të shteren, ka thënë ai. Të kthehemi tek jeta e Mujicës. Ish presidenti Uruguajt në shtëpinë e tij, nuk ka diçka të rëndësishme dhe shumë të vlefshme. Ndërsa përveç veturës së tij, mjetet e punës si traktor për të punuar fushat i shfrytëzon nga fshinjet, të cilët janë të njëjtë si ai, të varfër dhe shumë punëtor. I pyetur për digitalizimin e shteteve, ai ka thënë se është diçka e mirë që të digitalizohen shërbimet shtetërore, pasi u përmirësohet shërbimi qytetarëve, por për qytetarët është diçka e dëmshme që të japin kohën e tyre për diçka që nuk vlerësohet si e prekshme dhe reale. Në lidhje me pandemin COVID-19, ai ka thënë se është e turpshme për shtetet latine që të mbeten të fundit në blerje të vaksinave, dhe kjo do të thotë se dikush duhet të përgjigjet. Kur u emërua në detyrë në vitin 2010, ai e kishte një qëllim, që shteti Uruguajt të jetë i qetë dhe i sigurt. Kur policia i raportoi disa grupe problematike, ai mori veturën e tij modeste dhe shkoi në lagjën e tyre. Pa sigurim dhe pa mbështetje të policisë. Foli me ta dhe ju tha se Uruguaj është vendlindja të gjithve dhe ata nuk duhet të jenë shkaku që bota ta njeh Uruguajin si vendi i krimit, drogës dhe frikës. Ky hap u kritikua shumë nga media dhe nga policia, pasi presidenti rrezikoi jetën duke shkuar i vetëm të flasë me bandat. Por kjo dha rezultate fantastike pozitive. Uruguaj është një ndër vendet më të sigurta në Amerikën Latine. Ka pasur raste kur dy banda kanë pasur probleme së tyre dhe Mujica ka shkuar të ndërmjetësoj duke ju folur për zhvillimin e shtetit. Kombet e Bashkuara e përshëndetën punën e Mujicës pasi rezultatet treguan se në Uruguaj është përmirësuar krimi,
janë përmirësuar kushtet për të varfërit dhe se kompanit kanë ndjekur shëmbullin e ti, duke ndarë para edhe për të varfërit. Obama i tha muhikës se është një shëmbulli mirë se si zhvillohet shteti me bujësi. Por si erdhi muhika në detyrë? A ishte bujk dhe luftëtari ushtrisë vullnetare të Uruguajt. Në lufta i mbjetoj dhe pse u plagos 6 herë dhe me krenari i tregon plagët e marra për të cilat thot se janë krenari për të. A i ka vuajtur edhe burg prej më shumë se 10 vite për mendimet e ti dhe për pjesmarje në për revolucione të lidhura me idet e ti për të bërë shtetin të punoj për reformat agrare. Pas luftës, a i luftoj në formë demokratike për popullin e ti, duke kundërshtuar politikat e shtetit dhe duke çuar para politikat agrare. Në ditën e zgjedhjes së tij si president, ai tha para qytetarëve: "Un jam si ju, një njeri që do të vdes dhe të njëjtin do ta han krimbat. Të gjithë do të përfundojmë në tokë dhe në botë kemi dalë ne për të punuar tokën, për të ushqyer nga toka dhe për të bërë jetën më të mirë për fëmijët tan nga puna jonë me tokën. Toka është amaneti jonë dhe me tokën duhet të lidhemi duke ruajtur dhe duke u kujdesur për të. E dua jetën dhe jeta për mua është gjithçka. Ne duhet të bëjmë jetën e të tjerëve më të mirë dhe më të lehtë. Ekonomia e vendit tonë duhet të zhvillohet aq shumë sa që gjenerata të tëra të jetojnë me punën tonë. Ekonomia jonë nuk duhet të identifikohet me konsumerizimin, por me eksportin. Eksporti shërbimeve dhe produkteve bujësore duhet të jetë mjeshtëria jonë. Muhika është lindur më 20 maj të vitit 1935 dhe jeton me gruan e tij Lucia Topolansku, e cila gjithashtu ka qenë presidente e vendit. Të dy jetojnë në fermën e tyre modeste në fshatrat e Montevideo.